Gjarë shqiptar dhe pes italian janë vënë pranga nga një aksioni antimafja kundër grupeve kriminale që kishë njësur të kultivonin kanabis në Itali duke kontroluar trafikun e marijuanës në tri rajonet e Pulja, Sicilis dhe Basilikatës. Aresimet janë kryur në kuadër të operacionit të koduar Zemra me etimet të njësura nga tetori etori vitit 2018, në të torë të 2019-ës e që zbardhi aktivitetin kriminal të njëmdhjet personave. Disa prej të arrestuarve, pas ekzekutimit të operacioneve Kulmi e Shefi, e kishin sposuar prodhimin e marijuanës nga Shqipëria duke mbjedh bim kanabisi në teritorin e provinsave të barit e Foxas. Operacioni Zemra qoj në sekuestrimin në Italit të dy plantacioneve të mbjela me marihuan me rreth 8.000 rejnë kanabis me pesht totale një tone gjysmë marihuan që për autoritetet italiane do të prodhonin rreth 10.000 doza drogë. Hetimet antimafja së barit në zonat e komunave Cerinjola, Beshjele e Orja kanë dokumentuar trafikimin për mes rrugës toksore të sasive të mëdatë të marjuanës drejt rajoneve Basilikata e Sicilia e në të njëjtin teritor të Puljas. Transporti i drogës bëj për mes korjerve shqiptar të identifikuar si banues në Basilikata e Sicili e që përdornin dy automjete që lëvisnë në stafet me njëri tjetrin. Operacioni zemra ka quen në sekwestrimi në 113 kg marjuan, 120 kg ashash, gjysëm kilogram kokain, duplatacione me rënj kanabis e dy pistoleta me numër seriet të fshirë. Autoritetet e antimafjes italiane kanë theksuar se operacioni zemra është një tjetër goditje ndaj krimit në shemblin e operacioneve të përbashkëta të më pashme si shefi, kulmi e shpirti të ekzekutuara në vite 2018, 2020 e 2021, e që të totalisht në 118 urdër arestime e sekuestrimë pasurish me vlerë disa miliona euro. Këto arestime janë kërruer falë të rëfimi të kadrë shtetasve italian e bashkëpuntor të drejtsis.